Bordi Federatës së Basketbollit të Kosovës, duke I parë zhvillimet e fundit dhe vazhdimin e përhapjes së pandemisë COVID-19, bazuar në kompetencat e veta statutare, unanimisht ka vendosur të anuloj garat e Superligës së Kosovës tek Meshkujt dhe Femrat për edicionin 2019-2020 dhe me këtë rast ka bërë të ditur se si vjet nuk do të shpallën kampionët e këtyre dy garave. Lidhur me këtë në studio për me Skype-it biseduar me kryetarin e FBK-s Arben Fetau, ndërkohë kemi biseduar edhe me përfaqësuesit e të gjitha klubeve të Superligës. Në vazhdim po ju paraqesim opinionet e përfaqësuesve të klubeve sipas trenditjes tabelare. Fillimisht biseduam me zyrtarët e Sigal Prishtinës, e cila ishte lidere pas 27 xhirove të zhvilluara me 42 pikë të tubuara, dhe nga 24 ndeshje të zhvilluara pati bilanc 18 fitore e 6 humbje. Mirëmbrëma, klubi I basketbollit Sigal Prishtina plotësisht e përkra vendimin e Federatës së Basketbollit për anulimin e garave të kampionatit të vitit kalendarik 2019-2020. Gjithashtu e përkrahen plotësisht vendimin për mos shpallin e kampionit për këtë vit kalendarik, edhe pse klubi jon gjatë gjithë kohës ka qenë lider I kampionatit. Ne mendojmë dhe vlerësojmë se titujt, trofet dhe kupat fitohen në arenë sportive, aty ku klubi jon gjithmonë I ka fituar në të kaluarën. Në këto momente, primare është që ne të gjithë të përmbahemi këshillave të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë, pra të rrimë në shtëpi, dhe lutemi që të kjo pandemi COVID-19 të dekalohet pa pasoja të mëdha, dhe me të kalimin e kësaj gjendje shpresoj që do të ketë kohë për sport, për basketbol dhe për tituj. Faleminderit. Përshëndetje fansat basketbolit, veçanërisht ju të emisionit Tasist. Duke marrë parasysh situatën në për cilën po kalojmë, mendoj që ka qenë vetëm çështje kohë marrja vendimit të Federatës së Basketbollit që të anulohet liga, një vendim mjaft I drejtë dhe I qelluar. Të gjithë e dim që shëndetja është në radhë të parë, kështu që neve na mbetet që të kemi kujdes maksimal për veten dhe për familjarët tonë. Përshëndetje për ju qytetarë të Kosovës, e në veçanërisht për ju dashamirës të basketbolit dhe ju shikues të Asist Online. Shpresoj që të gjithë jeni mirë dhe po kujdeseni për ju dhe familje tuaja në këto kohë krize. Vendimin e Federatës së Basketbollit të Kosovës për anulimin e këtij stenori e respektoj dhe e mbështetje për shkak që mendoj që u kon primare mbrojtja e shëndetit të lojtarëve, të gjithë atyre që ishin pranë nesh, kështu që ju jam falënderues për këtë vendim mjaft të rëndësishëm për ne. Kurse sa I përket pyetjes suaj rreth a do të jetë liga vitin tjetër më e fortë, unë besoj që po. Një ndër arsyet mund të jetë edhe inkuadrimi I PES në këtë sinor, për shkak që ka bërë mjaft televizje pozitive në aspektin e basketbollit, duke bërë më shumë kualitativ ligën. Kurse për vitin tjetër shpresoj që ekipet do të kenë më shumë hapësirë për gjetjen e financave, selektimin e trenerëve, lojtarëve dhe do të jetë një ligë mjaft e fortë dhe ku do të ketë kualitet më shumë, kështu që deri atëherë unë besoj që do të jemi shëndosh e mirë dhe ju lutem të ju përmbani rregullave të mjekëve dhe të doktorëve për shkak që ta kalojmë këtë virus e këtë situatë. Deri atëherë shihemi e gjitha të mirat. Përshëndetje, ndonë podosh kalitari Sigal Prishtinës. Për shkak të përhapjes së pandemisë, garat në Superligën e Kosovës janë anuluar. Vendimi marrë nga Federata Basketbollit të Kosovës, që këtë edicion të mos ketë kampion, mendoj që është I drejtë, pasi që rruga vetme dhe ferë që të fitohet kampionati është parketi. Sa I përket sezonit të ardhshëm, shpresoj që të jetë më I mirë se këtë që lanë pasë.